keni menduar ndonjëherë cilin është qeni më i rrezikshëm në botë? Kjo nuk ka të bëjë vetëm me furat dhe dhëmbët e mëdhenj, por edhe me sjelljen e këtyre shtazve të çmuara. Ekzistojnë lloje të ndryshme të qenve, secili me karakteristika dhe aftësi të veçanta. Por disa prej tyre janë të njohura për agresivitetin e tyre dhe potencialin e rrezikut që sjellin për njerëzit. Bulldogu amerikan është një nga qenët më të rrezikshëm. Ai është i njohur për forcën e tij të jashtëzakonshme dhe agresivitetin e tij. Ai është gjithashtu shumë territorial dhe mund të jetë i vështirë për t'u kontrolluar. Botëri gjerman don se i dashur dhe i gëzueshëm ka një tendencë për të qenë agresiv nëse nuk trajtohet siç duhet. Ai ka një forcë të madhe fizike dhe një instinkt të lindur për të mbrojtur pronarin e tij. Dobermanët janë gjithashtu të njohur për agresivitetin e tyre. Ata janë shpesh të përdorur si qenëroje dhe kanë një forcë të madhe dhe rezistencë. Ata janë shumë inteligjent dhe mund të jenë të vështirë për t'u kontrolluar. Qeni i madh danes është një lloj tjetër i qenve të rrezikshëm. Ai ka një madhësi dhe forcë të jashtëzakonshme, por ka një natyrë të ndryshim. Ai mund të jetë i butë dhe i qetë, por nëse provokohet, mund të jetë shumë agresiv. Pitbullët janë gjithashtu një lloj i njohur i qenve që janë të rrezikshëm. Ata janë të njohur për forcën e tyre të madhe dhe agresivitetin e tyre. Ata kanë një reputacion të keq për sulmet ndaj njerëzve, por shumë prej këtyre sulmeve janë të lidhura me trajtimin e keq dhe mungesën e edukimit. Rottweilerët janë gjithashtu të njohur si qenë të rrezikshëm. Ata janë të fortë, inteligjent dhe kanë një instinkt të fortë për të mbrojtur. Ata kanë një reputacion për agresivitet, por shumë prej këtyre rasteve janë rezultat i trajtimit të keq apo i mungesës së edukimit. Molosi i epirit është një lloj i qenit shumë i madh dhe i rrezikshëm. Ai është i njohur për forcën e tij të madhe dhe agresivitetin e tij. Ai është shumë territorial dhe mund të jetë i vështirë për t'u kontrolluar. Në përgjithësi, është e rëndësishme të theksohet se çdo qen mund të jetë i rrezikshëm nëse nuk trajtohet siç duhet. Shumë prej qenve më të rrezikshëm në botë kanë një reputacion të keq për shkak të trajtimit të keq dhe jo për shkak të natyrës së tyre. Edhe pse këto lloje të qenve mund të jenë të rrezikshme, ato mund të jenë gjithashtu shumë të dashura dhe të kujdesshme në duart e pronarëve të duhur. Është e rëndësishme të kuptojmë se qenët janë shtaz të ndjeshme dhe kanë nevojë për dashuri, kujdes dhe trajtim të duhur. Pra, cilin e quani ju qenin më të rrezikshëm në botë? A është ai një nga llojet që përmendëm apo ndonjë tjetër që nuk e përmendëm? Cila është përvoja juaj me këto lloje të qenve?